Kolegë, Të dashur qytetarë të Shqipërisë, Zonja Kryetare, Më 1 korrik të vitit 2024, shtërgu i fundit madhështor, Ismail Kadare, fluturoi lart. Prandaj sot nuk jam në këtë foltore për të mbajtur një fjalim, por për të kryer një detyrë si shqiptar, si lexues dhe si deputet i këtij Kuvendi. Nuk jam këtu për të nderuar personalitetin më të madh të letrave shqipe, se jam pakogjë për ta bërë këtë, por për të reflektuar se çfarë nuk kemi bërë ne, kjo sallë, për të përmbushur detyrimin që ka ky komb, ky shtet, kjo shoqëri, ky Parlament për njërin prej shqiptarëve më të mëdhenj të të gjitha kohërave, Ismail Kadarenë. Sot flas i brengosur. Arsyen e brengës do e shtjelloj pak më poshtë, se ai nuk ishte vetëm shkrimtar i kombit tonë, ishte një institucion shpirtëror e kulturor, një udhërrëfyes në kohë të errëta, një zë europian që ngriti Shqipërinë në olimpin e letërsisë botërore. Ai na nxori nga provincializmi kulturor, lokalen e bëri universale, tek universalja na bëri anëtarë me të drejta të barabarta. Kadare firmosi modernitetin e letrave shqipe. Në një epokë të izolimit, kur Shqipëria dhe Kosova ishin njëra nën tirani, tjetra nën pushtim, Kadare krijoi dhe ruajti shpresën për liri përmes letërsisë. Ai ndërtoi një univers kulturor që i kujtoi qytetërimit perëndimor se shqiptarët janë pjesë organike e Europës, me kujtesën, gjuhën dhe shpirtin, pra me identitetin e tyre. Kadareja rindërtoi identitetin shqiptar përmes mitit, historisë, kulturës dhe frymës universale të letërsisë. Librat e tij nuk janë thjesht kryevepra letrare, por akte identitare që dëshmojnë se ky komb ka vendin e vet në ndërgjegjen europiane, në kauzat e mëdha të vetëdijes njerëzore, në rrugëtimin e njerëzimit drejt përsosjes, si qëllim i artit të madh. Në një Shqipëri që sundohej nga tiranë e dallkaukë, Kadare ringjalli Arbërinë me kontë, baronë, katedrale, balada dhe vasha. Kadare riktheu kujtesën historike në një kohë kur harresa ishte institucionalizuar, për t'i hapur rrugë regjimit totalitar të uzurponte historinë e Shqipërisë. Riktheu Skënderbeun në letërsi, jo si referencë për diktaturën e izoluar, por si shenjë e përkatësisë të rrënjëve europiane të shqiptarëve. Ky shkëlqim arbëror e historik vinte në një kohë të thatësirës dhe shterpësisë së madhe ideologjike. Dhe jo vetëm kaq, përmes romaneve të tij, Ismail Kadare u bë katalizatori i gjuhës moderne shqipe. Ai është përkthyer në 48 gjuhë, është lexuar dhe studiuar në të gjitha kontinentet dhe është bërë akademik në vendin e Volterit, që beson te liria, barazia dhe vëllazëria. Kadare ka fituar disa nga çmimet më të larta ndërkombëtare për letërsinë dhe një pafundësi çmimesh dhe dekoratash. Në vlerësimet për të, po përmendim atë të Presidentit Emmanuel Macron: “Ismail Kadare ishte zëri europian që i kujtoi Europës një pjesë të vetvetes.” Por, çfarë bëmë ne? U premtua nga Kryeministri Edi Rama një varr monumental dhe një ceremoni rivarrimi ndërkombëtare në ditët e zisë. Ai premtoi solemnisht se do ta bënte këtë menjëherë në shtator, pra pak muaj pas atyre ditëve. Nuk ndodhi asgjë, nuk u mbajt fjala dhe kjo nuk është vetëm një çështje simbolike, është çështje e dinjitetit kombëtar. Skënderbeu e Bogdani mbetën pa varr, se pushtuesit turq e zhbënë prehjen e tyre për të goditur indin tonë kombëtar. Fishtën dhe Konicën po ashtu komunistët. Tani unë kam të drejtë të pyes: pse po e shndërrojmë pavdekësinë e Kadaresë në heshtje dhe madhështinë në harresë? Pse po tentojmë të pajtohemi me ikjen e tij si momentum për triumfin e meskinitetit, mediokritetit dhe xhelozisë? Ne kemi një borxh dhe ky borxh nuk është sentimental, është kulturor, kombëtar, qytetar, politik dhe historik. E përsëris, jo ndaj gjeniut, jo ndaj mjeshtrit dhe frymës së tij homerike, por ndaj ndërgjegjes dhe virtyteve që aspirojmë, ndaj nevojës që kemi për një model të epërm e rrezatues, ndaj ekzigjencës për ushqim shpirtëror, ndaj markës intelektuale që s'i kanë munguar krahasimet me Shekspirin, Servantesin, Tolstoin apo Kafkën, dhe për atë që në Akademinë Franceze zuri vendin e Karl Poperit. Ndaj patriotit të madh, i cili e kishte për nder të identifikohej me refugjatët që ngjiteshin lart me litarë në anijet e eksodeve biblike. Të nderuar kolegë, unë flas sot si shqiptar, si lexues, si deputet i këtij Kuvendi, ndaj kërkoj dhe ju bëj thirrje të më bashkoheni edhe ju në kërkesat e mia: ndërtimin e një varri monumental për Ismail Kadarenë, ku brezat të ndalen me respekt dhe krenari; organizimin e një ceremonie rivarrimi ndërkombëtare, dinjitoze, siç i ka hije atij, ku të ftohen shkrimtarë, shtëpi botuese, përkthyes, kritikë, politikanë dhe përfaqësues të Europës, siç e kërkon madhështia e tij; krijimin e një institucioni publik me vizion ndërkombëtar, Institutin “Kadare”, për studimin, përkthimin dhe ruajtjen e veprës së tij. Ismail Kadare pret. Atij nuk i duhen fjalët e mia, as premtimi i pambajtur i Edi Ramës. Ai nuk kërkon, por meriton nderime. Duke nderuar Ismail Kadarenë, nderojmë veten, sepse jemi ne që kemi nevojë për të, për trashëgiminë që na la, ne shqiptarëve dhe kulturës europiane e botërore. Nëse nuk i japim nderin që i takon, kjo do të thotë se nuk e kemi kuptuar dhe nuk e meritonim. Por do ta bëjë Europa, për zërin e saj, për bijën e saj ballkanike, për muzën e letërsisë, që në gadishull zuri fill, të cilën Kadare e riktheu në vetëdijen e kontinentit. Çdo mëngjes që hyj në zyrë, ndihem borxhli para portretit të tij. Mos ta turpërojmë më tej veten dhe Shqipërinë tonë me mesdhekun dhe mosveprimin ndaj Kadaresë, për shkrimtarin që aq shumë ia skaliti portretin Shqipërisë europiane dhe Europës së parimeve universale në Shqipëri. E bëri me dhimbje, me krenari, me thjeshtësi dhe madhështi, si askush tjetër para e pas tij. Pasaporta europiane nuk është thjesht kjo, është vepra e Ismail Kadaresë. Faleminderit!